Ku e ka Gretën? Lëre Lornën o Rogert. Ke edhe Gretën tash, bravo. Ke kaq ditë që që lyp kafe me mu dhe pi Po, me Mirin. Që se mahet me Tre një ditë fjalë rresht paktën lyp kafe me mu figurativisht, shkon a me kupton? Mirin. Më duket se më ngatërron me Mirin kam përshtypjen. Figurativisht. Tre ditë rresht. Thu kur do ta pim kafen e shkon e pin me 3-1-3 me me 4 Mirin. yje. E ka dhënë me 4 pika. 3-1-3. E piva unë një. Pse? Po ishta. Treshi. Me Lornën thot kafen që kishit lënë për mëngjes. Jo, po më tha pronari jo. Pronari Lornës. Ore ti nuk është pronari im askush këtu. E tha vetë dje. Shillo. E tha vetë dje të ishe këtu prezent dhe Ai e s'the tha, asgjë. e ke thënë ti dhe bashkë me atë. Ua, ishte Dhe këtu do dje kërkoni në falje Randë, që të dy se asnjëri as tjetrës ka kërku falje. Traktorë, kupton? Mjaft objektifikuat një femër 2026-ën. A ishim këtu që ram dakord? Jo, unë s'rash dakord. Ua! Shiko shire. ça mashtruesi është. E, faleminderit Lorna. Ti je Shikon, përfundimisht. Po edhe ti po ashtu, se Jo, edhe ti jo. duhet kërkosh falje. Une. Se ti e ke nisur. Ai po e Ai po. nisi tha, jo. Po edhe ti. Ej, Jo, po jeni janë të dy. gjitha në kamerë, çdo gjë. Both, both. Unë nuk rash dakord. Ja, ja. Unë s'jam pronari askujt. Lorna, rregullon mikrofonin. Po O vllai madh, a ka mundësi mora mo?